ka shumë probleme në realitetin shqiptar. Dhe unë doja të të pyesja, e ke menduar ndonjëherë që të largohesh nga këtu? Genti për shembull ai që të ka zbuluar ty, tashmë Gent Bacon, nuk është. Nuk është më. Të tuat janë se ti je gjata. Po. Edhe mendoj. Edhe mendoj, po për hir të vërtetës, domun lavdi Zotit, edhe këtu po më shkon puna mirë, kam pagesë shumë të mirë, edhe jam shumë falendërues. Edhe anat e kompanisë që punon edhe ka i pagesë shumë mirë, edhe nga herë thonë, "Okej, po ikën, po do duhet ti fillosh nga herë mirë nga aja." Më kupton? Po po e lëmë kështu. Kupto që të dush. E ke një lloj dileme. Do të thonë e mendon, po pastaj thua. Në fakt po. Në fakt për qenë sinqert. I kam mendë dy lot amerikan, mos e imi. E ke hedhur, nuk të ka dalë. Këtë vit jo. Po të kishte dalë, do kishte ikur. Do ishin i tjetri ftuar këtu. Ashtu ë? Këtë vit nuk e hodha, kështu që e kuptoj. Shpresojmë që të dalë nëse është kjo ëndra jote, gjithsesi. Tash pra nga që, do të them, momentalisht po na shkojnë mirë, edhe jemi të bekuar këto pjesa. Edhe pse më nxitu kot. Me kuptoj, me që jemi tek pjesa e të bekuarit edhe tek familja. Po. Do një plan, besoj këto të pyetje ta bëjnë të gjithë jam e sigurt kur kudo që shkon kemi për intervistë. Kemi tani të merremi me planifikimin e një fëmie. Pikrisht. Po, doja thosha keni ndërmend të bëni 3, më sakt 4, sepse ju jetoni bashkë me mamën tënde. Po, un kam qef 2 fëmijë. Ti do 2 fëmijë. Po i bashkë me anën pëlqen kemi 2 fëmijë. Tani kemi qef të hyjmë këtë muhabeti.